ndalu e politikë, këto janë në dokumentare dhe ti, edhe ti vazhdon më korruptor. Ti po kërkon një vepër penale duke korruptuar në Shqipëri. Ti ke pasur një gjë. Ti ke një pasur një gjë. Ma nisi patrun në unë asër e cudën për një rast korupcioni. Asë qërojë shë ambit e drejtorisë për rast korupcioni që korruptuar në kërnojë që në politikë.